Bojmë, shabonojmë, e pastaj pyqes do t'i përgjit në ku manohon se kësha në rrubur, shumë ose në aty njëri ku jeton lidhët prej shkollës fillore, shoshnia, shkolla, edhe ku punon njëri aty, ku vepron, nuk i kësha në rrubur dhe një arsye, kisha shku në ikon me jetu për një kohë të shkurt, po prapë se prapë guri beshën vendin e vetë. Sa për vetë, unë kishë një përgjigje kom krejt tjetër, pra faliminderim se na nuk e lishuim vendin, dhe e mbajmë vendin, pa. Po të kishim lishuar në mërgat ose kush kishë mbetur në për truja tone, si që kanë marrë dhe truja tjera. Pa. Kishë mbetur se pa njerës trujet nuk mbajmë. Prandaj, edhe na kemi sakrifiku, edhe në kohën e komunizmit, që ndrojmë këtu, të krijojmë, për disa vlera, dhe të mbajmë venin, që të figurojmë edhe në, edhe të jemë një shtetë edhe ma i madhë në të ardhme. Bukur. Kur jemi të Kumanova, e di që faktikisht Kumanova ka një jetë edhe ditës edhe natës, dhe mu s'më dhe rasti, dhe me thonë edhe me mësafir tjerë, na kur i pata që në fillim startova dhe më tonë edhe me gjezë me këta folën që darës matë kryesisht ju në ato të cilë kanë qenë prezent. Po personalisht jom aktiv në për bramje. Kom qenë edhe në fakultet të tovë muzikës, edhe në të tovë, në Kumanov. Po jash që edhe aktiv për shemë se atë qemi, nuk është njëjtë si Kosovë, ku ka populata është ma e madhe. Këtu matralla pak jenë, po jenë të lezeshme. Të lezeshme. Jeta e ditës apo jeta e natës në Kumanovë? Tash unë jam pak... Jeta e natës në pepër. Jeta e natës. Se në dionët jam majtë, pra mbramit e pare, afrim me mini me Arjen është majtur, që nga vitin 91 jam prezentuar edhe tash jam ende aktiv, në për mramje. Po kryesisht matë mramje kur organizohen, apo 8 marse, apo zhurka private, apo dit lindje, dat lindje ndryshme, apo vit të ri. Po jetë e natës tash o zhvillu ma shumë në kohën e fundit. Pra edhe fakultetit e kam bërt vetën, edhe situata e bënd vetën, më varët edhe nga situata, edhe mramjet edhe qështë do të kalohem edhe na këtu me muzikë. Mramja? Mramje, po. Në krasim me Kastriotin dhe Didin, që këta janë aktiv, unë për kundrazi jam pasiv, sa i përket një mramjeve. Një muzikë mirën që moti, ndërë këngëtarët më të parë pas të ndjerit Ismet Veseli dhe Naim Latifi. Unë dhe Salim Arifi kemi qenë, që kem kënduktu në Kumanovë, e pastaj Nuredin Fetau, Gjeza e më vonë Ismet Begjeti. Një kohë isha në Zvicër, ashtu që në Zvicër kam funksionu, nuk kam pas fat të kem ashtu orkesër të mirë fillë gjdo herë, dhe pas një kohë nuk jam morë me muzikë. Ta shpërsëri në kuadrët të ansamblit Bajram Shabani, funksionoj, udhëhesh folklorin, kështu morim pjesë në për festivale. Kam majtë tradita tona me qiptelia dhe rapsot dhe kam përcjell historien, të partë jo ndër të partë. Kjo është e bukura, edhe sot e kësa i dite egziston në më tona e shqyri, ku jeni aktiv festivalet, i përmende festivalet. Ma tepër për festivalet, marrin pjesë këtu. Gjirimet ndryshme, pra. Po, festivalet mirë? Festivalet, qmime, po, kemi marrë dhe qmimet mirë, unë kam marrë qmime të tovë shari këndonë, Kastriotin në Kaçanik kam marrë qmime, në Bursa... Këng Jeho? Në Turqi kemi mërë shumim. Prezentim kemi përë prallë në Sarant, edhe në Bursa Turqis, Balkaniatën. Shdo festival është qmim. Po, zë festival. Pjesë marja? Marja pjesës. Po. Zakonisht në asoj me rëndësi pjesë marja. Me rëndësi pjesë marja. Këtë unë ajo vëlla me rëndësi qmimi, jo me marë se. Me rëndësi pjesë marja. Sa është qmimi. Mirë, edhe të qmimet pak aty... Po mundomi mi miru i traditët, vlerat. Duhet. Se qmimet
Pse i pari, i dytë, i tretë, i është. Po çmimi është i mirë për për motiv. Stimulim. Për motiv, edhe për stimulim se çtyn me punu me tu, me punu më tepër. Çe vam kallzoni diçka për Kumanovën? Hajde, po vin Kumanovën, nëse më konkur hera e parë edhe ku pam çani. E ki rovën më kësot. Ku pam çani, hera e parë po vi edhe nuk po e një Kumanovën. Kum drejtani? Unë se një dojnë në dojnë restoran, këto të... Po, vetë. Jo, dhe këto të... Qëre, për mua, vetë. Te liba, te liba. Në gjenë ti se, zdo shtëpi ku ti ish, të thonë hajde burën. Që ato e kja ta? Tjetër, ku të qilojnë bashkë? Unë e di për ata dhe më tonë që cilët janë shikuës të emisionit, e ta nuk e di në dhe vinë ku manu. E di për mikpritjene, për gjitha ato që i keni. Ajo kuptohet, dhe më tonë, jo ndështë asët që jam unë bashkë me ekipin, po përgjithsi dhe më tonë që unë vi shpesh herë, unë e di që unë kom qenë edhe mbramje këto, kom qenë edhe gjatë ditës këto, e kom një familje këto Beluli që trokas në ndirëte me më bëjnë hajde, se dhe në tre në kratës sa bëjt. Po, përgjithsi dhe më tonë, kur janë, është kjo pjesa tjetër, dhe më tonë, kur vjenë dikush prej qoftë prej Kosovës, apo për ndë një vendi tjetër, nuk po plasë për mikpritjen për restorane, po plasë, hajde për ndaljem. Ka ndë një vend, ndë një monument historik, keni, dhe më tonë, ndë një vend ku thuet që kjo e identifikon ku Manovën, që të duhet me që? Këtu, sa i përket atë monumenteve, për pos Vareza që ka egzistojnë, asë një monument nuk kam atë malë se ato. Pa. Varezet e dëshmorve. Pa. Pasi që otë edhe që nga lufta 2001, na që nga filimi kemi kryu dhe jemi ndarë dhe kulturën e kemi njësë pinë zero me kryu. Pa. Mo aty edhe qëndronë, tash është kryu edhe teatri, sporti, kemi sportistat njohur shumë kumanovar, kemi edhe artin dramatik që funksionon. Edhe të artit e sportit, pa ta në emision. Tjetër, në përmrami ke qenë, e di se rinia tash, peshkim, kemi pëndën. Kësi që ka që ka balë. E janë, ju që nuk keni qenë do njëherë, vizitojni, kurse unë për ju falendrojë për zemërsisht, faleminderit shumë për kohën, për gjithë shka që keni japë për emisionin Një Kafe Me Labin. Unë kisha dashë këtu sa jam bashkë me juve për shkak se dëgjojmë edhe Didin duke kënduar, edhe Kasiotin dhe ta dëgjojmë duke kënduar, por kisha dashë këtu mi falenderu dhe mi përshëndet e di që unë i shukur shumërit ma dhe të emisionin Një Kafe Me Labin e kom me diasporën edhe. Kështu që përshëndetje për gjithë ata cilë potua që sët i kanë pa gjithë ta musafirët ku Manovës dhe e di që kërë kanë shikua emisionin kanë thonë e qështjena edhe na që atje, po si do që tjetë unë ne jemi mundu sët me emision me shku atje. Edhe unë isha përshëndet gjithë gurbet qartë, dhe më thonë ato në gurbet që jënë, ku që ka o vera e mirë me ta? Mos më paskar ato... Me dolara me morka, asë i me euro. Me euro, për... Mos më pasjen ato që janë gurbet, nesët këtu nuk i kishë mi djendjen. Po. Depitin, depitin. Nësë shadash të lërgojnë temës, labim pëlqenë shumë misioni juaj, dhe është mjaftë i shqyquar në Kumanovë në Macedoni, po... Unë personalisht, sa të kam pa hajrin, atë shërin. I kam 2 djemë dvegje, 5 vjeqarë dhe 4 vjeqarë, kur djerë emisioni Një Kafe Me Labin, babi nga një kafe, dvegje dhe për kafe. A vështetë, babi e delbishte. Babi kafe, babi labi nga një kafe, s'ka kafe për ju, nga një kakao. Kështë që unë, falemderi që unë, po të falendroj për zamërsesh, falemderi që ke qenë pjesë e emisionit Një Kafe Me Labin, ku shkon shpej i putë ata dëtë vezhlit. Je falimderit shumë. Edhe njerë një falimderim në emër të gjithë kolegve qëshërisë kulturore artistike, Bram Shabani, kolegve që ishin marat mësafir. Një falimderim edhe njerë shumë të madhë që
keni nda një ko me ardhmena vizito. Faleminderit shumë. Edhe kameramanët e. Ti tash shumë me njerët bënë gati për me këtu atje, mas andej vjen diti mas teje. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, faleminderit. Kastrioti bëhet gati tek orkesa atje, kurse unë edhe diti të tonë faleminderit shumë që ishe pjesë e misionin një vapë lave që jape këtë dykët. Faleminderit nga ju, personalisht, dhe ekipit të realizues, përshëndetje Mërgatës, Kosovës dhe gjithka ku janë shqiptarët, përshëndetje. Faleminderit. Shikues të radio televizionit 21 të emisionit i kafe Blabin, Kastriot Latipi do të këndoj, e pas taj vjen Hidaver, Osmani, Didi, bashkë me Kong, kështu që qëndroni bashkë me ne, bashkë me emisionin i kafe Blabin. Se je kasljar